shpërndajmë këto lajme më të detajuara, do i rikthehemi punimeve në seancën plenare, ku është Zoti Peleshi që po fletë për një interpelancë të kërkuar me Ministrin e Mbrojtjes Peleshi nga deputeti Nasip Naço. Filluam me mbështetjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës, ose BE-s, por edhe të dy trust fundeve të NATO-s, një periudhë demilitarizimi, pra kaluam në krahun tjetër, në ekstremin tjetër, të demilitarizimit me të drejtë të kësaj rezerve edhe të rrezikshme tashmë, sepse duke qenë se ushtria u zvoglua, ruajtja, mirëmbajtja, garantimi, siguria e tyre u bë një sfidë më vete, e papërballueshme, gjë që përbën edhe kërcënim edhe për sigurinë e qytetarëve tanë. Pra, kemi patur dy mbështetje të dy trust fundeve të NATO-s në vitin 2001-2002 dhe pastaj 2002-2014 për demilitarizimin, demontimin e rezervës e stokut të trashëguar. Ministria e Mbrojtjes ka sot në përbërje të saj si trashëgimni edhe tre ndërmarje shtetërore që përbëjnë atë që quhet ish industria ushtarake e Republikës së Shqipërisë, ish sepse ato janë sot të fjetura, pra nuk janë në prodhim. Po i marë telegrafisht me radhë, Kombinati Mekanik i Poliçanit, për të cilin është dhe fokusi i interpelancës, ky kombinat u ndërtua dhe filloi aktivitetin në vitet 60, me specialitet prodhimin e municioneve. Në vitin 67 ka filluar prodhimin e fishekut kalibrit 7.62, më pas 12.7 mm, 14.5, 9 mm, granata dore, ofensive, difensive, mina kundërtanke, prodhim mortaja 60 mm, 82 mm, 107, 120 mm, kapsola detonatore, KD-8, djegore 60 dhe 82 mm, fishek bazë 60 dhe 120 mm, e të tjera. Uzina e lëndëve plaset mjekësit është ndërtuar për të prodhuar eksploziv edhe barute nga viti në vitin 1962, në vitin 82 filloi prodhimin e eksplozive të fuqishëm në licencën e Botors. Prodhimtaria në vite është janë dinamite, municione, barut i zi, fitila, TNT, DNT, RDX, barute, nitroceluloz, lëndë plasë, përdorim civil si amfo dhe amoniti, etë tjera. Në Gramsh, uzina mekanike Gramshit, ka filluar ndërtimin në vitin 62, ndërsa prodhimi me licencë kineze filloi në vitin 1965 me pushtë të tipit Simonov me kalibër 7.62. Në vitin 74 u instalua linja e prodhimit automatikëve AK-47. Në vite ka prodhuar karabin 7.62 model 56, automatik 7.62 model 56, automatik 7.62 model AS-78, armë gjau gjysmë matematike, automatike, pjesë këmbimi për armatim e tjera. Pra, kjo është trashëgimia që kemi patur, kemi trashëguar pra nga periudha e komunizmit, ndërsa sot ato janë inekzistente edhe për shkak të asaj që përmenda, pra të një periudhe të domosdoshme demilitarizimi të vendit. Prej dy vitesh, mbas agresionit rus në Ukrainë, situata geopolitike ka ndryshuar, arkitektura e sigurisë në botë ka ndryshuar, për fat të keq, vatra konflikti janë duke undezur si efekt domino njëra pas tjetrës, dhe ne jemi sot në një periudhë ku paqja është më e kërcënuar se kur. Kjo situatë, siç mund të imagjinohet, sfidoi bazën industriale globale të mbrojtjes, duke shkaktuar ndërprerje të zinxhirëve të furnizimit, mungesë fuqisë punëtore dhe njëkohësisht dhe një kërkesë tepër të lartë globale për sisteme armatimesh dhe municionesh të kalibrave të ndryshëm. Në kuadrin e menaxhimit varësisë nga industria dhe për të diversifikuar riskun, shtetet anëtare të NATO-s gjatë samitit të Vilniusit në vitin e kaluar kanë mbështetur planin e veprimit për prodhimet e mbrojtjes. Kështu që ky është baza apo konteksti mbi cilin ne vim sot. Shqipëria, si gjithë vendet e tjera aleate, ka si detyrim të rrisë kapacitetet operacionale dhe nivelin e rezervës në municione dhe armatime për t'u përgjigjur ndryshimeve të vazhdueshme të situatës së sigurisë. Në këto kushte, rrjedhësimi i industrisë ushtarake është synim strategjik. Pra,
po hym në një epokë të re, duket si e kundërt, është e ndryshme nga ajo e demilitarizimit. Nuk po them se jemi në një epokë militarizimi, por jemi në një epokë kur dhe si aleat në NATO, ne duhet i përgjigjemi duke rrjetësuar industrinë ushtarake në mënyrë që të kontribuojmë në rritjen e kapaciteteve edhe të prodhimit, pra të armatimeve dhe municioneve edhe në kuadrin e aleancës sonë në NATO. Rrjetësimi do të jetë një proces që ka për synim të nxjisë inovacionin edhe zhvillimin teknologjik nëpërmjet një bashkëpunimi natyrisht me aktorë edhe ndërkombëtar, privat apo shtete aleate dhe partnere, por natyrisht industria nuk mund të zhvillohet, nuk pretendojmë më të zhvillohet mbi baza shtetërore përmes ndërmarrjeve shtetërore, por duke të rrequr investime serioze nga vendet aleate në NATO. Kjo strategji do të rris efektin e kontributit të vendit tonë, si që thash, në agendën e deterencës, apo e thënë Shqipë, shkurajimit dhe mbrojtjes në zonën euroatlantike, si dhe të nxisë zhvillimin ekonomik. Natyrisht duhet parë dhe si zhvillim ekonomik, edhe duhet parë dhe më gjërë se kaq, ne kemi nevojë pa dyshim për bashkëpunim edhe të sektorëve të tjerë, sidomos të sektorit të edukimit profesional, sepse bëhet fjalë për industri me bazë teknologjike dhe inovative që duan fuqi punëtore të pajisur me aftësi të reja, aftësi të kohës. Natyrisht ne kemi një bazë dhe respektojmë një fuqi punëtore trashëguar që një pjesë vazhdon të jetë në Poliçan apo përreth këtyre industrive, por na duhen patjetër aftësi të reja apo të rinovuara, të freskuara si pas kohës. Dhe për këtë duhet një bazë e arsimit profesional për ta mbështetur, pra duke e parë më gjërë edhe reformat e qeverisë shqiptare për forcimin e arsimit profesional dhe të inovacionit, duke e bërë edhe si një mbiemër të një ministrie të re të krijuar së fundi, inovacionin, apo ngritjen e agjencisë inovacionit qoftë në Ministrinë e Mbrojtjes, qendra e inovacionit ka filluar operimin e vetë, por ndërkohë është ngritur me vendim të Këshillit të Ministrave dhe Agjencia e Inovacionit, Agjencia Qeveritare e Inovacionit, të gjitha këto bashkë pra do të jenë baza që do të furnizoj edhe me dije dhe me kapacitete njerëzore atë synim që ne kemi, pra synim strategjik të rrjetësimit të industrisë ushtarake në vendin tonë. Deri më sot kemi patur një mënyrë, duhet ta them, jo shumë profesionale të rreqjes investimit potencial, pra të investorëve potencial, duke qenë të hapur nga njëra anë, por nga ana tjetër jo dhe shumë të qartë se cilat janë cila është vlera e aseteve tona reale dhe cilat janë projeksionet e kërkesës globale për municione, armatime dhe materiale të tjera të kësaj industrie. Ndaj që nga tetori i vitit 2022 kemi qasur në mënyrë më profesionale duke kërkuar bashkëpunimin e Agjencisë së Prokurimeve të NATO-s, një partneri ynë i ngushtë së fundi në SPA, cilës i kërkuam të artoj një raport, një parafizibilitet për të gjithë industrinë tonë, në mënyrë që ne të dimë se çfarë kemi në kuptimin e vlerës të linjave të prodhimit, të cilat siç e përmenda janë të viteve 60-70 kryesisht me licenca kineze dhe sovjetike, por edhe të kërkesave të tregut. Sot e kemi në dorë këtë raport, dim vlerën e aseteve tona, dim edhe se si është kërkesa globale dhe mund të orientohemi më mirë tani për të vendosur se cilës çfarë gamë produktesh do duhet të marrin mbështetje dhe më shumë shpejtësi. Natyrisht duhet edhe një bazë ligjore e re. Ndërmarrjet shtetërore janë një lloj rudimenti, pra logjikë komerciale, por nuk janë tamam shoqëri aksionere edhe kanë goxhan gërçe në mënyrën se si operojnë, zgjedhjen e partnerëve, ka shumë nevoja për plotësime dhe rregullime të kuadrit ligjor se si mund ndërtohen më lirshëm partneritetet. Ne kemi shkelur këtë rrugë, duhet të thënë, me krijimin e një shoqërie aksionere
të cilën e marrim për analogji, që është korporata shqiptare e investimeve, por ajo nuk është për fushën ushtarake. Ne tani jemi duke punuar për ndërtuar edhe bazën regulatore, pra një ligj regulator për industrinë ushtarake, edhe ndërkohë dhe për të parë formën juridike një formë juridike më të mirë, më të përshtatshme me tregun dhe me kërkesat e investitorëve, vendas apo tuaj, për këto ndërmarje ushtarake. Kemi tani të qarta modelet e biznesit, duke e parë edhe në dritën e raportit të hartuar me kërkesën tonë nga Agjencia e Prokurimeve NATO-s në SPA. Lidhur me pyetjen nëse kemi patur deri tani propozime, po në vite ka patur investitor potencial të interesuar, të cilëve ju kemi dhënë mundësinë që të njihen me ish industrinë tonë ushtarake, nga Turqia, Italia, Bulgaria, Ungaria, Kroacia, Anglia, Izraeli e të tjera. Nuk kemi akoma një projekt të konkretizuar edhe në terma konkret, pra të mënyrës bashkëpunimit, por këtu mund të them që po punojmë, siç e ka thënë dhe kryeministri, e kemi thënë publikisht, për ta ndryshuar qasjen edhe në kuptimin e si sillemi në raport me këto investime. Duam të ikim nga Shqipëria 1 euro dhe të shkojmë drejt Shqipëria partnere, aktive, aksionere, pjesëmarrëse në këtë industri ushtarake, në mënyrë që të edhe përfitimet tona të mos jenë thjesht edhe vetëm, pavarësisht është edhe ai përfitimi i rëndësishëm në hapjen e vendeve të punës, edhe një të ardhura më të mira për familjet që do të jenë të lidhura me këtë industri, në Poliçan, në Mjekës, në Gramsh, apo kudo tjetër, por të marrim edhe dividendin si pronar të këtyre aseteve të trashëguara. Kjo është qasja me të cilën ne tani po punojmë dhe siç e thash, na duhet të ecim shpejt edhe për hartimin e bazës ligjore në mënyrë që të mos kemi ngërçe në ndërtimin e këtyre partneriteteve. Kam një lajm të mirë i cili do kthehet në një lajm të plot pasi të miratohet edhe në parlament. Lajmi i mirë është që dje në mbledhjen e Këshillit të Ministrave ne kemi miratuar projekt ligjin, në cili do të visë shpeti në parlament, për pagesat e punojnësve dhe ish punojnësve të kombinatit mekanik të Poliçanit. Pra, kemi miratuar një listë posaçëm për të njohur edhe paguar të detyrime. Pse ligji posaçëm? Ligji posaçëm sepse normalisht këto ndërmarje janë ndërmarje shtetërore, pra le të themi janë ndërmarje pavarësisht se janë me kapital shtetëror, po janë ndërmarje që funksionojnë me logjikë komerciale dhe shtetit nuk i lejohet në mënyrë normale, të themi, pa një ligj të posaçëm, të paguaj të marrë përsipër detyrimet e tyre. Nuk mund të bëhet kjo, dhe unë, pavarësisht se e them me shumë kënaqësi lajmin për këtë projekt vendim të miratuar në mbledhjen e djeshme, unë nuk dua të inkurajoj edhe në emrin e sektori që përfaqësoj, por edhe në emrin e kabinetit, nëse doni. E kemi dëgjuar kështu edhe Ministrin e Mbrojtjes, zotin Nikol Peleshi, i cili po i përgjigjet pyetjeve të zotit Nasip Naço sa i takon edhe prodhimit të armëve në Shqipëri dhe gjëra të tjera detaje sa i takon edhe mbrojtjes në vend në këtë situatë rrezikshme për gjithë botën. Do të vijojmë me informacione